Janë krejtë të koncentruar në lojë, andaj mbretëron qetësia. Disa shahes tashme kanë përfunduar garën në kuadër të kampionatit individual të Kosovës për grup moshat të reja e disa ende jo. Shau si loj, më përqen që është loj që ta zhvillon ma shumë trunin, edhe nuk është loj që lodhesh ose ndajsen. Një Mitrovicase ka një arsye tjetër përse e pëlqen lojën e figurave. Shohën e kemi si tradit, fillimisht na ka mësuar gjyshja, e cila ende vazhdon të luaj me ne dhe mundohet që të mësoj gjithë një pretesoj. Dikush u bë pjesë e garës nga një tjetër që para pak ditësh e kishte përfunduar me sukses dhe atë në Olimpiadën e shahut në Indi. Para 3 ditë jam këthy, edhe atje kom pas sukses e kom fitu titullin, vëmën kandidat mjeshtër, prej 9 lojve 5 fitore kom pas. E Valentin Uruqi shah luan që nga mosha 7 vjeqare me mësimet e babajt. Në shërëndësishme që me pasë kampionate, gara ose turne dhe me thonë të këtyne lojev, në mënyrë që shqetë jonë si Kosovë me mund me përparu në lojën e shahë. Një nga garat më prestigjioze në këtë sporte që përkrahet nga Federata e Shahut të Kosovës që filloi të shtunën, do të mbahet edhe të dielën, por edhe në vikendin e ardhshëm. Kemi 28 pjesëmarrës në këtë garë, të cilët i kemi kategorizuar në 3 kategori, dhe atë në U8-U10, U12-U14 dhe U16-U18. Fituesit e këtij kampionati do ta përfaqësojnë vendin në garat të shteteve të ndryshme. Dy të parat janë në Cetinje të Malit të Zi e në Shkop të Maqedonisë së Veriut.